Mungesa e rrugëve për të shkuar në parcela për të marrë prodhimin e tyre për ta çuar në pika grumbullimi apo në tregjet e ndryshme ka bërë që fermerët e zonës së Vjosës në njësinë administrative të Cakranit të shkojnë drejt falimentimit. Vreshtat të tërë që po shkatërohen, ndërkohë që kanë nisur dhe po presin edhe drurët e ulirit. Kjo për faktin se nuk ka treg dhe prodhimi po shkondem. Kam 300 rrej. 300. I keni 24-5. Shekullor keni? Shekullor kemi të kanë dhe në kohën vejt. Keni filluam për t'i virë lullinët? Shekullor, jo. Këta të vëgjegjit të rinjit, po. Keni fëmi që vinë në ndimon? Jo, asë një fëmi, unë kam 8 fëmi. Unë jam 80 vjeqë. Kam 8 fëmi. Këtar Itali, në Greki, për vete tyre. Unë majnë pension 300.000 lekësht. Juve në shpitu jeni vetë me bashkëshorte? Po, bashkëshorte. Juve i vini ullin vetë? Po. Me ekonomin tonë. Gjallis dimon do të se shlak, dhe punë në rejë për 100 ullive. Ne punojmë vetë, neve. Ka popull të plotë që punojmë vetë, po e unë punojmë vetë. Kam qenë punëtorë gjithmonë, dhe i sotë. Punëtorë në njënë, për të kravë. Edhe me ullin e problemi masë. Edhe veshti. Veshti në më problemi akoma. Rapo ka rreth 300 rënjë ullin dhe disa 2000 vreshta. A i tregon se në shtëpi ka të magazinuar 100 litra vaj dhe raki nga prodhimi i sezonit të kaluar, që ka mbetur pashitur për shkak të mungesës së tregut. Tek depua që ka zotëria në fjalë, këtu janë bidonat, shikoj. Bidonat e vajt kaluar. Po, këto janë bidonat e vajt kaluar. Nuk ka bërë vajt si vjet. Po, këta janë bosh apo plot? Tre janë plot. Po. Ja, janë bosh. Po. Po. Këtu janë bidonat e tjera. Këta janë bidonat e vajt. Po, këto vajt. Po. Këta janë bidonat e vajt. Po. Këtu vajt vjetri. Është i vjetri. I vjetshëm. I parë vjetën fare. I vjetës bëra vjetën. Vjetës bëndë më thënë, ka 2 vjetë kesh më e prëmë? Po, 2 vjetë si vjetë. Se kesh hitur do? Kura shë, kuta blej? Me sa në kesh e të litrin e vajtë? 4 gjysë më kam dhenë. Me 4 gjysë? Me kam dhenë unë. 5 jepin po të më thonë, po unë 4 gjysë kam dhenë. Do kam nevoj. Ky është vajtë që kam ilusë? I vjetëmi është kjo vajtë. E i bidon është tje, po. Po, një bidon të atani nga këta samba? 50 kile. Këtu është një kutatë? Jo. Ky është plot. Po. Ky kam rrush. Dakor. Po ka atje, janë dy bidon atë, janë dy bidon. Një nga këta është 50 litra? Po, 50 litra. Ja, po paske dhe këta këti, dhe këtë këta. Po, po. Këta, ky është vajtë, e bidon të rakisë, këta bosh. Po. Këtë e rakia. Këtë e raki për pashitur? Po, ja, gjithër. Ja. Që këtu, raki eshë. Dy kuntale. Me gjallë të cilë e marrë këto. Po. Janë të vjetra. Sa është, sa si e që ke pashitur? Raki? Sot, 10 kuntale. 10 kuntale? Uj. Ja, të ke. Raki? Po, ja, një. Një tonë. Një tonë raki kam shpiju. Një tonë raki, edhe se ke shqitu. Në vazo zamzani, në bidona, për mbaj, së në shkonë. Ah, blej një raki, ku shpi raki? Sa le kësh litri i raki si e shqit? 4.000 leka është të unë. 4.000 leka të... Po, 4.000 leka të vjetra. Po, treg, ka treg? Ska treg, fare, asë një ditë. Pse? Po, nuk ka treg raki, ku ka ku të blej raki njëri? Ku shdo pi raki këtu? Dy plekë. Po pika grumbullimi ka që... Jo, s'ka, nuk ka fare këtu grumbullimi. A dyqan në shkimor nuk ka këtu të sakta. Pemtoria e tij edhe këtë vit është në prodhim të mbarë, por fermeri në mosh pensioni ka vendosur të presë qindra rënjë hardhi e ullinj, pasi e ka të pamundur të vazhdoj punën në bujqësi, në kushtet kur nga ajo nuk fiton asgjë. Atere këtu jemi tek toka juaj, sa është të falje tokës këtu? Toka, e gjithë toka po edhe në kjo veshti? Gjithë toka. 12 dynim. 12 dynim. Me veshtë, sa këtë të mbjallë? 3 dynim janë veshtë. 3 janë veshtë. Këtu janë 3 dynim veshtë. Veshtë. Feqë po e shkatronë veshtë? Po, po shkatronë se nuk kam interes të mbaj. Punë nuk e bajdojtë, edhe punën se kam dotë. Edhe interes të mbaj nuk kam. Sa bandira ke shkullu nga veshti që i ke prishku? 300 bandira janë shkullu nga veshti këtu. Eshtë betonit? Betonit është anë e gardit. Anë dhe e ka këtë e ka. Kus i prishi atë edhe? Unë mora njële angushtu, kira qaj benja. Kam bërë gjysme punës, kam akoma pa berë.
Do vim prap, i presë dhe vim prap. Shkur bandier, shkur bandier, syë moj telin ata, shpresa pëtyre, dhe leket valash, së punës, ta shi dhe i presin, dhe i marin. I pret ditën e shtun, ditën e ditën? Po, ditën e shtun, ditën e ditë, të vinë të presin, t'i hekin sa cire, mos të dhe i shiu, arrin të mua. Pse po e pret, gjithë të vresh? Po e pres, po e pres, se unë kam vite, që bëj shumë rush, këtu, edhe shumë pak shes, shumë pak shes. Edhe rakin nuk është edhe fare, se unë jam fshat, nuk dalë do të dykan, dykan që të rakin. Në depo që nga tre gotë, neve ati? Po, ati është rakia, gjithë. Ati është rakia. Sasia? Sasia është 12 kuntar raki. 12 kuntar raki? Po, raki neto, uj. Po. Janë ati e brenda magazi. Një tjetër fermer që takojmë në fshatin Vjos është edhe Agron Lutaj. Ai gjithashtu tregon se veç mungesës së tregut, për fermerët problem është edhe mungesa e fuqisë punëtore. Zeti, faleminderit. Si quheni? Agron Lutaj. Agron, jebë banori i Vjosës, shatë i Vjosës. Keni ullin të mbjela? Kemi. Sa rrejnë keni? Unë kam 200 rrejnë. 200? I keni shekullar po të rrinjë? Jo, jo, të rrinjë. Të rrinjë? Edhe... Keni filluar vjeljen? Kemi filluar vjeljen edhe... Po ja, nga pengon rruga, shiko. Kush i vjel ullin të? Juve apo keni për punëtor? Jo, jo, vetë. Ne dita shi jemi vetë, i vjelin vetë. Burë grua? Burë grua, të I kemi larguar. Sa fëmi ke? Kam 5 fëmi. 4 vajza, një djalë, i kam në Itali të gjithë. Po, për fuqi punëtore, si e bëni këtë Ska, nuk ka shkeq. Sa fshati quna? Nuk ka fshati, s'ka quna kaniku quna të gjithë. Kaniku? Kaniku. Sa ka vatë një ditë pune për të paguar për punëtore? 25.000 lek. 25.000 lek. Nuk dele verdia fare. Ja të mine. Do vjesht një kujtar ullin? Një kujtar ullin bën 20.000 To janë gjitha. Po, a ka rrugë këtu që të të qoj afrë parcelave që prodhimi që meni juve nga ullin të asbrisit dheri në rrugë dhe pasaj të meni me automjet për të aqonë në për fabrika? Jo, s'ka rrugë. Keqe, se vestire së rrugë. Rrugët janë të ngusha shumë. Qa të imë zavor, s'ka, zavor kalu mi plot, për kush jetë? Nuk ka investime? Nuk ka investime. Po si e përni, si e meni? Vetë keqe, ja, si se për maru. Këtu e kemi? Ja, i thesë, e kemi sa ty, ha që bolon, se do vjel të enda të shpia. Ha që mundë si e sot. Në zonën e Cakranit janë të shumët, të cilët pasi kanë kultivuar dhe janë kujdesur prej vitesh për pemtoret e tyre, tashmë po i presin ato.